Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Vuani nga diabeti. Nuk do të besoni, por kjo pije do ju shpëtoj nga kjo sëmundje. Diabeti është një sëmundje nga më të prapurat në vendin ton dhe në botë. Një numër i madh i njerëzve në të gjithë botën janë prekur nga kjo sëmundje, e cila në disa raste bëhet më e rrezikshme për jetën. Njerëzit e prekur nga kjo sëmundje duhet të kenë kujdes më të madh me mënyrën se si ushqehen, pasi niveli i sheqerit ndryshon në varësi të saj. Për të neutralizuar nivelin e sheqerit, ju ndihmon shumë çaji i zi. Sipas disa studimeve të bëra së fundmi, vendet që konsumojnë çajin e zi janë më pak të prekura nga diabeti. Nëse ju konsumoni të paktën një filxhan në ditë me çaj të zi, do të reduktoni me 25% nivelin e luhatjes së sheqerit në gjak. Niveli i ngritur i glukozës në gjak ose hiperglikemia është një çrregullim në organizëm i cili shfaqet më së shpeshti për shkak të diabetit, por edhe për shkak të stresit, për shkak të gjenetikës, çrregullimeve të metabolizmit, pa ushqyeshmërisë, mundimeve kronike dhe tepër të mëdha ose pas marjes së ilaçeve të caktuara. Sasia e ngritur e sheqerit në gjak çon në diabet dhe në komplikacione të tillë. Veç kësaj mund të shkaktojë çrregullime me mëlçinë dhe në sistemin urogenital shkakton çrregullime metabolike, sëmundje të lëkurës, zhvillim të kataraktit dhe patologji të zemrës. Diabeti është një nga të paktat sëmundje që arrin të prek dhe të dëmtojë heshturësit dhe ngadalë, thuajse të gjitha organet kryesore të trupit pa përjashtim. Për të përcaktuar diagnozën është e nevojshme të merrni mostra të gjakut dhe kjo analizë merret ekskluzivisht kur keni luftë të zbrazët, mirëpo është më mirë që 2 ditë të mos pini alkool dhe të mos hani shumë karbohidrate në mënyrë që rezultatet të jenë më të mira. Niveli i shëndetshëm i glukozës është nga 3.6 deri në 6.1 njësi. Shifrat miktonor mund të tregojnë në diabet. Mirë po kur kaloj në 11.1 njësi, atëherë mund të flasim për diabet. Simptomat më të zakonshme të diabetit janë etje e shtuar, urinim i shpeshtë, tharje e gojës, humbje e pashmangshme në peshë, infeksione të përsëritura, plagët të ndryshme që me zimbyllen, mpirje të duarve ose të këmbëve, lodhje më tepër se zakonisht. Nëse vlerat e glicemis kanë qenë të larta për një kohë të gjatë, personat me diabet mund të shfaqin edhe dobësi trupore, dhimbje barku të vjedha e të tjera. Ekzistenca e këtyre simptomave nuk do të thotë domosdoshmërisht që jeni me diabet, por në raste të tilla duhet të kontaktoni me njërë mjekon specialist në mënyrë që të merrni konsult mbi rastin tuaj. Por si të zvogëloni nivelin e sheqerit me metoda natyrale? Ilaçet për uljen e sheqerit në gjak marrin sipas udhëzimeve rigoroze të mjekut dhe atëherë do të zvendësoni ato edhe me produktet e duhura. Nëse diferenca në pasqyrën e gjakut është e ulët, atëherë mjeku ndoshta nuk do të përshkruaj ilaçe, por do të këshilloj që sheqeri të ulet në mënyra të tjera. Në këto raste, mund të përdorni edhe recetat popullore dhe ushqimet ideale dhe aktivitetet fizike në mënyrë të shëndetshme që të ndihmojnë gjakun të kthehet në vlera normale dhe të shmanget diabeti. Pija majdanozit është një mënyrë shumë e mirë për t'ju ndihmuar në rastin e diabetit. Për përgatitjen e saj, shtoni në tenxhere 8 gjethe majdanozi, shtoni si për 300 ml ujë të vluar, pastaj e lini të zjenë për 4 orë. Pini gjysmë gote 3 herë në ditë për 3 ditë me radhë dhe më pas bëni një pauzë 2 javore. Qulli i hikrës dhe i kefirit gjithashtu është një mundësi shumë e mirë që ju ndihmon në mbajtjen në kontroll të luhatjeve të sheqerit. Merrni disa lugë hikër, shplajini mirë dhe i thani, pastaj i bluani mjedhin e hikrës, shtoni në një gotë kefir me pak yndyrë dhe e lini të qëndrojë për 10 deri në 12 orë. Pini gjysmë ore para gjumit në mëngjes dhe në mbrëmje. Koktej nga kefiri dhe kanella. Një herë në ditë, më së miri në mëngjes, shtoni një lugë të vogël kanellë në një gotë me kefir me pak yndyrë dhe e pini më një herë. Kjo do të përmirësoj metabolizmin dhe do të ulë sheqerin. Nëse nuk jeni tolerant ndaj produkteve të qumshtit, atëherë kanellën mund ta shtoni në çaj ose në ujë të ngrohtë. Por më së miri është të përdorni kanellë e cila është e pabluar, jo e pluhurit, e cila ka cilësi të lartë hipoglikemike. Infuzioni nga fasulja e bardhë. Disa kokra fasule të bardhë i zjeni në një gjysmë gote me ujë. E lini të qëndrojë deri në mëngjes. Hani kokra dhe pini lëngun një orë përpara mëngjesit. Mund të ndihmojë edhe në stabilizimin e niveleve të sheqerit.
Pija nga uthulla e mollës. Një gotë me ujë të nxehtë shtoni një lugë uthull molle dhe e pini pas ushqimit. Kjo do ju ndihmojë gjithashtu në lehtësimin e problemeve tuaja të luhatjes së sheqerit. Kur keni diabet, zgjedhja e pijeve të duhura nuk është gjithmonë e thjeshtë. Studimet e fundit kanë treguar se efekti i pijeve të diabetikëve ndryshon, por atë duhet të pini kafe, sidomos në rast se vuani nga diabeti. A janë të dëmshme pijet e gazuara me 0 kalori? Përgjigjet e këtyre pyetjeve dhe shumë të tjera lidhur me pijet që duhet të konsumojnë diabetikët i keni në këtë video sipas health.com. Pini më shumë ujë. Një studim i kohëve të fundit i publikuar në revistën Diabet Care tregoi se njerëzit që pinë pak ujë kanë më shumë gjasa që sheqeri në gjak të rritet me 30%. Kjo për shkak të hormonit vospresin, i cili ndihmon trupin të rregullojë hidratimin. Nivelet e këtij hormoni rriten kur trupi është i dehidratuar, gjë që bën që mëlçia të prodhojë më shumë sheqer në gjak. Është rekomanduar të pini 8 gota ujë në ditë për gratë dhe pak më shumë për meshkujt. Pini më shumë qumësht. Qumështi nuk është një produkt vetëm për fëmijët, por është një pije shumë e mirë dhe për diabetikët. Ai ju sugjeron kalcium, magnez, kalium, vitaminë D, të cilat nevojitin trupit të funksionojë si duhet. Gjithashtu studimet kanë treguar se qumështi nxit edhe humbjen e peshë dhe ul presionin e gjakut. Ekspertët rekomandojnë të konsumoni produkte bulmeti të 2 ose 3 vakteve në mëngjes, gjithmonë në një gotë me qumësht. Pini më shumë çaj. Çaji nuk ka kalori dhe është i mbushur me antioksidant. Më të rekomanduar për shëndetin janë çaji jeshil ose i zi. Një studim kinez tregoi se çaji i zi dhe jeshil ka nivele të larta të folisaharideve, të cilat ngadalësojnë thithjen e sheqerit në gjak. Pini 4 deri në 5 filxhan çaji në ditë, pasi do ju ndihmojnë të ulni zhvillimin e diabetit me 16%. Çaji gjithashtu zvogëlon rrezikun e sëmundjeve në zemër dhe ofron një mbrojtje më të mirë për imunitetin. Disa studime sugjerojnë se pirja e kafes ul zhvillimin e diabetit të tipit 2, por një studim tjetër tregoi se njerëzit që kanë diabet, kafeja mund të rrisë nivelin e sheqerit dhe të vështirësojë përpunimin e saj. Ekspertët sigurojnë të pini nga 1 deri në 2 kafe në ditë në disa orar diferencë midis tyre. Pini me kujdes edhe pijet e gazuara për diabetikët. Zakonisht pijet e gazuara për diabetikët janë me 0 kalori. Shkencëtarët kanë provuar se pavarësisht se nuk kanë kalori, ato nxisin rritjen e sheqerit në gjak. Njerëzit që pinë pijet e gazuara janë të rrezikuar të preken nga 67% më shumë nga diabeti, sesa ata që nuk i pinë. Një gotë me pijet e gazuara me 0 sheqer mund të pijet nga diabetikët, por jo se është e nevojshme, është rëndësishme që të qëndroni të shëndetshëm dhe të evitoni këto ushqime. Kohët e fundit është dëgjuar se shumë nga elementët bazë si që është kombuka është një çaj që mund të konsumohet gjërësisht në lindjen e largët. Nuk është një zbulim i ri, por ka qenë një pije preferuar në Kinë që në kohët e lashta. Me gjitha të vetëm në dekadën e fundit fama dhe përdorimi sa janë përhapur në të gjithë botën, kryesisht fale përfitimeve të tjera të rëndësishme të përfolura. Më konkretisht, konsumi i kombukës është shoqëruar me përmirësim të funksionit imunitar, luftimin e inflamacionit, rritjen e niveleve të energjisë, reduktimin e ndjenjës së urisë, me gjitha të ai mbështet edhe menaxhimin e niveleve të sheqerit. Kur jeni me diabet, zgjedhja e pijeve të duhura nuk është gjithmonë e thjeshtë. Studimet e fundit kanë treguar se efekti i pijeve për diabetikët ndryshon, por a duhet diabetikët të pinë kafe? Gjithashtu është e rëndësishme që diabetikët të mos e deprojnë me përdorimin e këtyre ushqyesve, por të konsumojnë produktet e duhura. Është e rëndësishme që kafeja e përzier duhet të konsumohet në nivele shumë të ulta. Për diabetikët, ekspertët këshillojnë që ta pini kafen shqeto dhe jo të shtoni në tërë sheqer ose produkte mbëlsuese të ndryshme. Pasi jo vetëm që do të rris numrin e kalorive të saj, por rrjedhimisht do të ndikojë edhe në nivelin e sheqerit. Është e rëndësishme që mbëlsirat e mëngjesit të shmangen në rast se vuani nga diabeti. Në vend të tyre përgatisni receta shtëpiake që përdoren edhe në përparimin e produkteve pa kryp dhe pa sheqer, duke ulur sasinë e këtyre dy produkteve, do ta keni më të lehtë të ulni presionin e gjakut dhe rrjedhimisht të reduktoni rrezikun e atakut në zemër dhe të përmirësoni imunitetin tuaj, citojnë ekspertët e Healthline. Vëmendje, informacionet në këtë video kanë për qëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor.
dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë e tuaj.